Prefekti i qartë kurshkotër, Paulin Radovani, i ka mbledhur komisionin juridik për të diskutuar propozime që ka bërë në ndryshimin e disa pikave në ligjin e pushtetit lokal për pronat. Me këto ndryshime u jepet drejtë jeshile atyre që nuk kanë përfituar me ligjin 7501. Përfundimisht, për mos me kriju konfuzione që se diku që ka marrë me 7501-in, diku ka një agjensia këthimit pronove, diku tjetër legalizimit, diku e zonë mbrojtënë, është qujtë e nevojshme që jemi nërhyn ligje tjera, për në kina propozu me nërhyn të ligji për pushtetin lokal. Që thot që pika e, që i len bashkis drejten me tjetërsu me dhënë përdorim pronat, për në faktu flitet për pronat të pushtetit lokal të i arashti i parë, në kina shtu dhe një, kina propozu me shtu dhe i nënë, që i kina rada katë mi diskutu e kja së karën si fatë për medje, se si formulohet, një nënë, që unë kam bëhat propozimin tem, do të diskutohë më janë dhe akord tjerë, që këshili bashkjak, preveç se mira tënë që ja pika e tjetërsimin ose dhenjen për dorim pronave të tretve, këtu ligji nuk e ka thonë, do të me thonë që janë pronat e bashkise, nuk më dhenë në për dorim pronat që janë pronat shtetë, mira tënë edhe dhenjen e titëve pronësis për token bujqësore për banor të zonave, ku toka të rëshiguat dhe administruat pa konflikte në kofit pranum bashkarisht, pra fshatëshe. Por nuk i në përdojrë shprejhe të iqit 7501 për mos e kriju, për cilat nuk kanë vepru deri sot liqë tjera të prëndësismi të token. Pra, është shprejhe një gadishmeri që sot ja qëmë formulimin, sot dhëtë binda ka të duhet atë jo qëmë, në është të mërëna jave të aja hinë parlament edhe bat një nërshim i liqit për pushtetin lokal. Miratimin e formë ligjore do kaloj për mes këshillit dhe bashkiak Shkodër në mënyrë që të ketë letësim për pronarat të blokuar prej vitesh. Prefekti kërkoj edhe bashkëpunimin e bashkive në mënyrë që të mos penalizohen më ata të cilët nuk kanë marë pronat të tyre për shkak të vakumeve që ofron ligji 7501.